Ish për këtë temë. Dhe unë në fakt doja ta filloja pikërisht nga tepi, domethënë pse ndodh kjo? Sepse shumë grashta zona nuk e kanë idenë sepse po vërin ndonjë ndryshim në dhëmbët e tyre pikërisht gjatë periudhës së shtatzanis. Domethënë pasi që gjatë periudhës së shtatzanis nuk na lejohet që të kemi intervenime më të gjera stomatologjike, andaj duhet që të bëhet rregullimi i dhëmbëve dhe gjithçka rreth shëndetit oral të kryhet para procesit të shtatzanisë. Normal kuptohen që se bëhet fjalë për shtatzani të planifikuar. Po ashtu edhe te gratë të cilat nuk kanë shtatzani të planifikuar, atëherë patjetër që do të kryhemi intervenime. Patjetër që do të kryhemi intervenime sepse nuk do t'i lëmë me dhimbje dhe presin 9 muaj. Por më e preferueshme periudha më e preferueshme për të kryer intervenime tek gratë shtatzënë është prej muajit të tretë deri tek muaji i 6. Do të thonë në periudhën e në 3 mujurën e parë, prej muajit të parë deri tek muaji i tretë dhe në periudhën e fundit, do të thonë prej muajit të 6 deri në muajin e 9, do të thonë nuk preferohet që të kryhet intervenime tek gratë shtatzënë.